Pse në këtë pikë mos e na nxive jetën? Jo, jo, ti ma nxive mu jetën. Ma nxive ti jetën. Se thua një natë më përpara gjëra tjera, sot gjëra tjera. Njëjtën që thua. Nuk janë njëjtë. Pa shalloj njëjtën. Unë jashtë kom thonë që e vazhdojmë, po s'shoh diçka ma larg edhe kom thonë 1000 herë dhe qetash hala them. S'kom ndryshu bab. Sti që ki një thellë këtu ty analizë. Ti ma ke sjell mua në atë pikë, Jo, bab, në atë pikë, Zemër, që mos rrëme jashtë mu. nuk du unë me të pa Zemër. më me sy ty. A e Zemër, more mos vesh? rrëme mu, ma. Në atë pikë sa Zemër, jashtë nuk mos du me rrëme ta me pa mu. më unë surratin Mos ty. rrëme me mu. Nuk du Nëse me ta unë pa jam që më. ky njeri që Jetoj pas ta qet, lujt, mos kënaqemi edhe këto rrëme dy mu. ditë, Mos rrëme, zotri, jo, une se po unë nuk kënaqem, do budallesem prej teje. Kënaqem une Harroje prej këtë fillimi, kom muhabet. thonë kënaqem Unë une. nuk e çoj Unë veten jam kon dënd për ai ty. Që kom thonë, Kaq. kënaqem, ti do mi hi fellit, vazhdon. Të lutem, nëse do me u knash, mos më thuaj më, gjej dikë tjetër, inshallah gjej dikë do të bëj të lumtur kur ti jetë që të du ty. Inshallah, e Kaq, je i pa fytyrë. Jo, Je i pa fytyrë. Veç kanë t'jenë zemra me thot, e s'jam i pa Mos fytyrë. e thuj. Unë nuk jam. Mos e thuj. Unë nuk Kurseje, e shoh veten, Mbaje për nuk jam- veten tate.